Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka deklaruar në një intervist për BBC-në se Kosova po pret refugjatët afgan me zemërgjërsi, duke përmendur se edhe vet ajo ka qenë refugjate dhe se ndjen këtë situatë. Osmani ka thënë se Kosova është gatshme të ndimoj edhe si shtet transit për refugjatët afgan, sepse si pas saj, vetëm kur punohet bashk do të arrihet të ndimohet. Presidentja përmendi këtu edhe rasin e Kosovës, kur u qliru nga regjimi i Serbisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar dhe anëtarët e tjerë të NATO-s së bashku mundën regjimin e Miloševićit dhe sollën paqe në gjithë Ballkanin Perëndimor, deklaroi ndër të tjera presidentja Osmani për BBC-n. Ndërko, Ministria Jashtme bën të ditur se katër shtetasit e Kosovës me të cilët ka qenë në kontakt të drejt për drejt dhe ju është ofruar ndihmë pas përshkallëzimit të situatës në Afganistan janë evakuar. Në njoftim thuhet se që nga përketësimi i situatës atje, Ministria ka qenë angazhuar për të identifikuar dhe ndihmuar shtetasit e Kosovës me qëllim të largimit sa më të shpejt nga Afganistani. Kjo Ministri vazhdon të ambaj të hapur linjen emergjente dhe është në dispozicion të ofrojnë ndim të gjitha rasteve të reja që eventualisht mund të lajmërohen në periudhën në vijim. Në Afganistan, disa persona janë vrarë në një protest kundër largimit të flamurit afgan nga talibanet, po ashtu është bërë i ditur vendi ku është strehuar presidenti afgan i cili u largua pak para pushtimit të kryeqytetit Kabul. Të paktën 2 persona janë vrarë dhe 12 të tjerë janë plagosur pasi personat armatosur qëlluan mbi një turm njerëzish që kishin rrëzuar flamurin e talibanëve në qytetin lindor afgan të Jalalabadit. Një flamur taliban bardhezi që val vitej në një rreth rrotullim në këtë qytet, rreth 115 km në lindje të Kabulit, u hoq dhe u zëvendësua me flamurin e qeverisë më parshme afgane të mërkurën në mëngjes. Një video që qarkulloi në rrjetet sociale tregoi pashtu një stan të qytetit duke u shpërndar nga të shtënat e armëve. Një video e dytë shfaq 10 protestues duke valvitur flamuj afgan, teksa marshojnë përgjat një rruge me kalimtarët që i mbështesin. Mësohet se protestat janë zgjeruar për te Jalalabadit edhe në disa provinca tjera. Të shtëna u raportuan gjithashtu edhe në një shesh qëndror në qarkun Daronta, pak jashtë Jalalabadit, ku njerëzit gjithashtu zëvendësuan flamurin taliban. Këta të fundit, me të marë pushtetin, gradualisht kanë hequr flamujt kombëtar të Afganistanit dhe i kanë zëvendësuar me flamurin taliban, e kjo ka ndodhur edhe në Kabul, për shumë njerëz nuk janë të kënaqur me këtë. Ndërkohë, Ministria e Punëve të Jashtme të Emirateve të Bashkuara Arabe kanë konfirmuar se kanë mirëpritur presidentin Ashraf Ghani dhe familjen e tij për arsye humanitare. Ndërkohë, Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, Shqipëria dhe vende të tjera që ishin të përfshira në Afganistan kanë shuar të mërkurën një deklarat të përbashkët ku kanë shprehur shqetësimin për gratë dhe vajzat afgane të drejtat e tyre në arsim, punë dhe lirinë e lëvizjes. Por Afganistani nuk do të jetë një demokraci nën talibanët, ka deklaruar një antar i lartë i lëvizjes militante për agjencinë e lajmeve Reuters. Vahedullah Hashimi, i cili ka qasje në vendimarjen e grupit, ka thënë se nuk do të ketë fare sistem demokratik, sepse sipas tij ai nuk ka bazë në Afganistan. Rritja e numrit të infektuarve ditëve të fundit ka bërë që qeveria e Kosovës të miratoj masat e reja anti-Covid. Dje është shënuar numri më i madh i të infektuarve me 2110 persona, ndërka që kanë vdekur 4 pacient. E me vendimin e qeveris nga 20 gushti ndalohen dasmat dhe ahengjet. Mbyllën lokalet e natës, ndërko gastronomia punon vetëm deri në orën 22:30 minuta dhe duhet bartur maska në ambientet të mbyllura. Vendimi parashe po ashtu që të gjithë qytetarët që vinë nga vendet e cilësuara me rrezikshmëri të lartë, duke përfshirë edhe qytetarët tanë, të kërkohet certifikata e vaksinimit ose testi negativ. E Komuna Prishtinës do të vazhdoj me realizimin e testeve nga data 20 gusht në qendrën e mjekësisë familjare në Emshir. Orari punës do të jetë 7 ditë në javë, nga ora 8 deri në orën 15:30 minuta.
Kryetari i Aleancës Kosovare të Biznesit, Agim Shahini, tha se vendimet e qeverisë që kanë të bëjnë me masat e fundit janë kundërthënëse me njëra tjetrën dhe janë marrë pa një analizë të mirë. Ai theksoi se këto masa po ju shkaktojnë dëme bizneseve. Na ka tregu se qeveria shpesh merë vendime kundërthënëse njëra me tjetrën, nisë nga fakti se para disa jave morë një vendim të panalizuar mirë dhe hapit e tërë ekonomin pas një kusht. Kurse pa e logaritur që diaspora jën po vjen, po hapit ekonomia qytetarët e vendit pa vakcinuar, të pa ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm për mbajtjen e distancës dhe rujtjen e shëndetit publik, dhe kjo krijoi një numër të madh të infektuarve, e që kjo e shtyri qeverinë e vend të merë disa masa kufizuese të cilat mendoj që e kanë dhe bartin humbjen në ekonomi, por qeveria duhet të ketë një analizë të thukt se cilat janë humbjet në mbyllje apo cilat janë humbjet në shëndetin nëse janë vazhdojmë shto si ush janë pa kufizime. E kryetari i Odës Hotelerisë dhe Turizmit Hysen Sogojeva deklaroi se ka filluar anulimi dasmave dhe kontaktet që ka pasur me pronaret e restoraneve pas vendimit të qeverisë. Ai tha se pas rritjes së numrit të rasteve kanë respektuar vendimin, por nuk do të pranojnë asnjëherë mbyllje totale. Por ne para se me marrni këtë vendimin e fundit, ne patëm takim një ditë përpara me ministrin. Edhe u dakorduam që deri në 150 veta mbahet. Do të ai një dorsma tek këto, me kusht që ju kërkuë testin negativ ose bilespoku vaksinën e parë. Mirë po, dy fishimi, ose të thëmë ashtu, tre fishimi i rasteve, do të thëtë, në qitit gjithë dhe prej sistemit, dhe në një farforme, kur e pamë rastin 2000 e dishka, dhe vendimin e masave që i prezentoi ministri në kabinetin e qeveritar, dhe thotë min parem u pajtum se bilë që ta shëndetit. E vërteta që në ka dëmtu në këtë rast, dëmtu në ka dëmtu si të mëtë biznesit, salat dasma, estradën e shumë gjonë atyra, mirë po, kur marëm parasysh një numër ka që i madhë, atër kërëm pytje shëndeti, do të më pajtu edhe me te. Vazhdojmë me lajmet tjera. Shërbimi korrektues i Kosovës ka njoftuar se sot rreth orës 8 në qendrën e paraburgimit në Ajvali, një i paraburgosur i lindur më 1988 është gjetur i vetë varur me jelekun e tij në dritaren e dhomës. Me të kuptuar për rastin, i minjëhershëm ka qenë intervenimi stafit korrektues dhe aty mjekësor të qendrës, me që rast është dërguar me urgjencë në emergjencën e SHKU së Kukës me shenja jete, por pa pavarësisht shumë përpjekjeve, ai nuk ka arritur të mbijetoj. Sipas njoftimit, indjeri ka qenë përdorues i drogave dhe me çrregullime mendore me trajtim psikiatrik e psikologjik. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues. Ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.